Unë kam pas rastin t'i njoh të tërë këto. Të katër? Të katërt kemi bashkëbiseduar, kemi bashkëpunuar etj me radhë. Dhe është një rast unikal në jurisprudencën botërore. 11 të dënuar me vdekje nga në gjyqin e Nurembergut për nazist për 50 milionë vrarë. Dhe kjo është e pafalshme, është e padrejtë, në mënyrë absolute asimetrike. Dhe kur vjen puna, flasim për drejtë e njeriut etj me radhë, këtu janë shkelur me dy këmbët. Dhe reagimi ndërkombëtar tepër i vakët dhe nuk di ç'them, është janë rasti unikal në botë që të ketë. Si e parashikon gjykata mund të japi një pafajësi? Tashti do presim. Ka zëra që paktën çfarë është shkruar në media që Hashim Thaçi mund të shpallet i pafajshëm, po tre të tjerët mund të dënohen. Tani çështja është sido që të dali vendimi i gjykatës, po në sytë e opinionit, jo shqiptar, po ndërkombëtar, këto janë të pafajshëm. Te njerëz të thjeshtë, te njerëzit që merren me këtë punë. Sepse është tepër tepër e papranueshme që të nisi një gjyq, të ngrihet një gjykatë. Gjykata, e di për çfarë është ngritur në fillim fare. Është ngritur për trafikim organesh. Dhe po t'i thuash njerëzve në opinion, dhe Serbia e hodhi këtë fare. Shpia e verdhë në Burrel. Po shpia e verdhë, unë kam qenë deputet, ti e di, unë kam qenë po, tek ajo. Ti ke qenë shumë aktiv në atë kohë, po ta. T'i kthehemi asaj shtëpisë së verdhë, edhe aty thanë kanë hequr organet e kështu kështu, se ajo situa, ajo domthon luftë ka filluar në Shqipëri në fillim fare me Carla Del Ponte. Ajo ishte. Pastaj Dick Marty e vazhdoi këtë luftë, këtë përpjekje për të bërë në mënyrë. Dhe po mos ishte kjo fabul, ndoshta kjo gjykatë nuk ngriheshte. Se po t'i thush diku, e kanë kap të gjallë, i kanë marrë organet, e kanë vdekur, kështu, e thanë, ç'është ky makabritet? Njerëzit mendonin, unë kur kam qenë në atë kohë në deputet, pata shkuar një herë edhe në Danimarkë, pata biseduar me ca njerëz, po, thanë, ka kështu kështu, po ta vërtetojnë që nuk është. Po nuk mund ndodh. Se dhe shpia e verdhë mendoheshin domethënë që janë vrarë një herë 100 veta. Edhe janë varrosur. Ku janë varrosur? As varrës kishte, as gjë kishte. Dhe në Edhe në fantazitë e regjisorit Quentin Tarantino të Hollywoodit nuk ndodhin këto. Landi, në shpinë e verdhë në Kosovë kanë ardhur gjithsej 107 stacione të huaja televizive. Në Mat. Nga Japonia dhe nga Afrika. 107 kanale televizive. Ua. Dhe asnjëra prej atyre nuk tha që këtu ka pas masakër. Që të dyshonin të paktën. Që dyshonin. Fare. Po si ndodhi, po si u përmbys pastaj? Gjetën një shtëpi, kjo shtëpia e verdhë, në një fshat të jo të humbur, një fshat domethënë po larg shtëpia e verdhë. Gurë e vogël. Gurë e vogël. Gurë e vogël. Edhe unë shkoja takoja të zotin e shtëpisë, se ndërtuam një urë atje ne, me urbeli kur u bëra deputet unë. Dull Katuçi ka qenë i zoti i shtëpisë, edhe rrite rrite i futshim në gotë rakine dhe thomë, e puna serbe, o deputet si u bë, ça serbësh, kanë ardhur na, thashë, e ka nga rakia, thashë, një herë, dy, tre, katër e pyes pastaj, të interesohen, pa u hap kjo punë. Fare, domethënë. Po. Edhe thonë, po, ka ndodhur, kanë ardhur kështu, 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 kështu me radhë, i kanë nxjerrë nga shtëpia, i kanë lënë gjithë natën jashtë, kanë parë ca njolla gjaku aty, që mund të kenë qenë ose therja ndonjë bagëti ose lindja ndonjë fëmije, dhe kaq, një shtëpi krejt e thjeshtë, pa ujë, pa rrugë. Ku është e mundur që paskan ardhur kështu? Por ajo tentativë, fatmirësisht në atë kohë nuk eci në Shqipëri dhe u kthyen mbrapsht. Të njëjtin skenar filluan të bëjnë në atë. Dhe Thaçi pat thënë që neve, domethënë kjo është e pamundur, domethënë është hedhur poshtë, po gjithsesi ishte pa mjaft kjo, domethënë forcat ecin përpara. Tani dikush e ka thënë që këtë për shpinë e verdhë e kanë bërë dy gazetarë shqiptarë që nuk jetojnë më në Shqipëri tani. Është e vërtetë kjo? Nuk ma do mendja, nuk e, jo. Nuk është ashtu. Jo. Nuk është. Domethënë ato u gjet me Google me gjëra se ishte koha domethënë kur organizoheshte kjo UÇK-ja. E thoshin jo kanë ardhur këtu, kanë bërë këtu e ngatërruan. Pastaj e lanë në shpinë e verdhë, jo janë bërë në Kukës në Shqipëri, domethënë u munduan që ta bëjnë këtë punë dhe nuk funksionoi. Funksionoi këtë. Dhe ç'ndodh tani? Qëllimi për cilin u ngrit gjykata speciale ishte komplet tjetër. Ishte komplet tjetër. Tani ti më ke parë shtrembër, më ke fol kështu, më ke bërë, masaj në luftë ka qenë. Po pse atëherë nuk ngrihet një gjykatë tjetër në Kosovë për përdhunimin e nënave dhe të motrave tona kosovare? Janë 20.000 raste. Ç'ndodh sot, po të thotë filan sportist për Ronaldon, thotë para 15 vjetëve në filan hotel, ka pa shtreme te kamariere dhe ajo ngrihet një padi e me radhë. Është një çështje shumë sensitive sot për element të veçantë kështu dhe nuk ngrihet një gjykatë për të parë domethënë si është e mundur që ka ndodhur ky fenomen. Domethënë qoftë se do t'i shkojmë të drejtës deri në fund. Edhe këto i kanë bërë serbë me emër, me mbiemër, me adresë, me gjitha me Ju parashikoni që gjykata të jap pafajësi? Unë mendoj këto janë të pafajshëm. Jo, të pafajshëm e dim, po parashikimi. Domethënë parashikimi të shohim tash domethënë se si do të numërojnë këto, por në në syt edhe edhe të njerëzve të thjeshtë, edhe këto domethënë është është diçka e absurde. Foto tjetër. Ka marrë malli për deput, që ishe deputet? Po, e kujtoj me nostalgji, me... Ju ndërrët një mandat? Dy. Dy mandate? Dy mandate. E kujton me nostalgji? Pa, e kujtoj. Ishte eksperiencë shumë, shumë e bukur. Shumë, shumë e bukur. E ti ishe një deputet model. O sa gjëra të bukura ke bërë që Mal Minxhozi, sikur të ishin deputetët sa gjysma e asaj që ke bërë ti. Jam munduar. Po edhe gazetarët të donin të vinin mu atje në zonën tënde dhe ti uh, si ka qeverisur zoti Rama në këto 13 vjet? Shiko, Shqipëria ka ndryshuar. Tashi realisht ka ecë përpara, kupton, por duke qeverisur për një kohë të gjatë, dalin edhe është konsumuar thua? Unë mendoj që konsumim nuk do thonja, por ka më tepër përqendrim pushteti se sa një një demokratizim. Domethënë, mendoj që demokracia ka qenë në hapa, ka qenë më më e zhvilluar përpara. Tashi, kur thua për zotin Rama po marr përgjithësisht një po? klasën politike. Po? Ë 2005 kur kam qenë deputet, edhe përbërja e parlamentit mendoj që ka qenë më më cilësore. Më cilësore. Po patjetër. Ashtu siç ka qenë më cilësore viti 91, në krahasim me 2005-ën, 98-ën e tjera me radhë. Dhe këtu Edhe opozita ka qenë më aktive si e PS-së, e PD-së në vitet e para kur ka qenë. Ndërsa sot kemi një mpakje edhe të opozitës. Kemi një mpakje të shoqërisë civile, të tryezave, të debatit e tjera me radhë. Domethënë, jetojmë në një epokë më, më të përqendruar dhe jo e darovitur të gjithë këto. Pse kam pak demokraci në Partinë Socialiste? Tani, tani ç'ndodh? Po të shikosh sot për shembull, më hape një temë, nuk kam shumë qejf se e di unë e di. Çështja është këtu, në qoftë se për shembull një opozitë që është që do të vijë në pushtet, patjetër duhet të ofrojë një alternativë. Alternativa jo kur vij në pushtet do qeveris më mirë, po çfarë do bëj? 1 2 3 4 gjëra të bëj më mirë. Dhe parlamenti duhet të përdoret në mënyrë më efikase. Se është shumë kollaj të bësh zhurmë e hike, unë nuk jam kundër edhe me radhë. Vësh flakën? Dhe absolutisht jo. Ka hik ajo kohë. Çështja është domethënë që duhet të jetë më më pragmatiste. Po marr shëndetësinë apo marr nuk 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 do domethënë unë po të vi do të bëj këtë këtë. Po nuk mund të thuash që kur po të vi unë pushtet do i bëj rrogat e këtyre dyfish më tepër, trefish, më çfarë do i bësh? Duhet punosh më tepër, duhet të jesh më tepër, duhet kapësh disa tema domethënë që njerëzit të besojnë. Prandaj jetojmë në një epokë, ë, të mpakur, domethënë politikisht edhe demokratikisht e merre si duhet. Foto tjetër? Ju në fakt e përmendët, po e, domethënë se këtë doja të, nëse kjo është qeveria e re. Ju e përmendët që thatë që përbërja e Partisë Socialiste ishte shumë më cilësore në vitin në vitin 2005, madje unë do të thosha zoti Minxhozi ka qenë më cilësore akoma përbërja e Partisë Socialiste edhe në vitin 90. Jo, po e thashun, edhe po, po, përpara. Po, jo, pra, jo po. vetëm, më fal, jo vetëm Partia Socialiste, edhe, edhe, edhe partitë e tjera. Tani, pse këta që janë më të arsimuar, kanë diploma jashtë, janë më pak demokrat se sa ju që nuk e dini ç'ishte demokracia? Si ka mundësi? Megjithatë, është herët, unë nuk dëshiroj të bëj ndonjë koment. E kuptova, diplomat mbete zoti Minxhozi jo, gjithmonë. Jo, problemi është që ende domethënë nuk mund të E kuptova. Foto tjetër. Se kam ja dy gjëra të bukura kështu që dua t'i ndaj me ty. A, këto, këto, këtu, mos më thuaj këtu që s'do japësh një koment. Po. Këtu janë gjithë kryeministrat, 33 kryeministrat. Tani më thuaj një kryeministër që ti e çmon, e vlerëson për atë që ka bërë. Jo vetëm këta mbas 90-ës, ose edhe këta mbas 90-ës, ti e di. Po Unë do thoja diçka do t'i kapim se kam parë një një pyetësor që është bërë një studim. Tashti çdo çdo kryeministër në kohën e vet, se duhet të lidhim me kohën. Ka bërë hapa nuk Shqipëria nuk lindi në 2026-ën. Sepse kemi bërë dhe bashkë në një debat një herë në rrugë për hidrocentralet. Për shembull, thuhej se këto hidrocentralet kishte edhe zëra që edhe të burgoset dhe kështu, e pavërtetë. Hidrocentralet më të mëdha janë bërë në atë kohë. Kush i bëri? Janë bërë në atë kohë. Hidrocentrali i Fierzës ka qenë nga më të mëdhenjtë. Dhe dhe e shfrytëzojmë ne sot. Po. Hidrocentrali i Vaut Dejës, hidrocentrali i Shkopejt, të gjitha hidrocentralet. Dhe sot, po, janë bërë mini hidrocentrale me problematika të mëdha, procesi ka filluar që nga viti 2000 e me radhë. Për 1 mega, për 1 mega, 2 mega, kupton, nuk kemi nuk kemi bërë një goditje të madhe si të asaj kohe për të zgjidhur problemin e Po si arriti Shqipëria Tani për shembull, po flasim për kaskadën e Drinit. Po? E kemi 5 vjet, 6 vjet, 10 vjet, 15, si do bëhet Skavica do bëhet, e, ba, nge, kemi ngel aty. Nëse ata e bën, për sa vite u bë Fierza? Shiko, janë bërë shumë hidrocentrale në atë kohë. Jo, Fierza për sa u ndërtua? Në Fierzë kam qenë dhe vetë atëherë unë. Ke punuar, a? Kam punuar në Fierzë. Wow. Kam qenë 3 vite gjysmë dhe Fierza është. Bëje stazhin apo çfarë punoje? Stazhin, mas stazhit ndejta pas ca kohë, por duhet të kemi parasysh që Që? Ai hidrocentral ose si të gjitha veprat e, të elektroenergjetike, si në kohën vitet 50, 60 kanë qenë rusët, ndërsa pastaj më vonë kemi pas një ndalesë dhe kanë marrë hov të jashtëzakonshëm me kinezët. Vau Dejës është projektuar dhe zbatuar dhe financuar nga kinezët. Fierza Po kshu. Dhe u bë pastaj Komani, është projektuar nga ato, po u bë ndërtuar me forcat tona, që Enverit i mbush mendja që ne i bëjmë vetë këto gjëra nuk i bërë dhe Shqipëria shkoi pastaj mori një dishesë të pariparueshme sidomos periudhën 80-90. Po periudha 68, 78, një dhjetëvjeçar, jo vetëm hidrocentrale, por shumë vepra të tjera. Ishte ishte mirë? Domethënë financuar nga Kina me makineri moderne me gjëra. Nuk mund të themi ne jo i kanë ndërtuar këtë. E kujt ishte merita? Merita ishte domethënë atyre që na ndihmuan, natyrisht edhe i specialistëve, inxhinierë, janë ndërtuar. Shiko, kemi pas inxhinierë shumë të talentuar, shumë më tepër se sot. Në për shembull në hidroteknik ne kemi qenë me profesor Faradyn Hoxhën, e Emin Musliun, Ismail Ahmetin, e tjera me radhë janë sot. Sot nuk flitet. Po juve çfarë punë të bëni në në hidrocentralin e Fierzës? Unë kam punuar, kam bërë një punë shumë të vështirë në atë kohë, me stazh që ishte, kam punuar në kuotën 175. Bënim çimentimin e shtratit të Drinit afër digës. Domethënë, qoftë se ke qenë në Fierzë. Ju se kishit mbaruar, kam qenë në Fierzë. Kam mbaruar shkollën e mesme. Gjimnazin dhe shkollën atje. Atje. Atëherë kam pas qenë edhe disa politikanë të sotshëm. Dasheji, Genc Ruli. Ka punuar atje? Po, kam punuar nga një vit kanë qenë ato atje. Stazhin, atje bërë stazhin. Po dhe bërit beton atje për shtratin e lumit? Për shtratin e lumit dhe, domethënë, diga hidrocentralit është ajo që shikon sot. Po. Po ka tashti edhe një sasi, se është kur themi 296 metra, është nga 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 poshtë, nga shtrati i lumit deri sipër. Po. Tashti një 180-200 metra ka një digë të nëndheshme. Ça thua? Që është bërë, është e çimentuar. Për të parë gjë këtë. Është çimentuar ajo dhe nuk është më diga 300 metra, po është 500 metra. Domethënë nga shtrati i lumit edhe poshtë ka beton? Beton Sa? me me kështu, domethënë 175-200 metra. Ua. Edhe faqet e malit po? janë të çimentuara gjithashtu. Dhe ç'bën kjo? Kjo krijohet tashti një hark i madh betoni që mban çdo lloj presioni. Dhe hidrocentrali i Fierzës e i Komanit e gjitha ato janë të garantuara 1% Sa është kohëzgjatja? Kush? E përjetshme. Tashti ato fillojnë pastrohen, do të tunelet e një tjenë duhen pastruar, tunelet e shkarkimit e tjera me radhë, po baza atje... Prurje që sjellin po, dhera... Tashti ishte një pus çimentimi, themi ne, ishte një këtu, ishte një mas 2 metrësh, një mas 1 metër gjysë, një domethënë mund të ishin në një sipërfaqe 500 metra, mund të ishin 200-300 puse.